super aventurë që ka nisur në mënyrën më të keqe të mundshme. Është në rregull kjo? Po, në rregull. Çfarë dua të them që ka nisur në mënyrën më të keqe të mundshme? Arsyeja pse? Po fillimisht ju tregojmë se ku kemi ngecur, se ku jemi. Jemi në një nga ishujt më të bukur të Italisë që quhet Favignana. Ka super plazhe të bukura të cilat do t'i shikojmë sot, nuk e di se si do t'ja bëjmë, por çfarë ka ndodhur? Jemi nisur nga shtëpia jon në orën 7:10. Kemi marrë një traget i cili donte gjysmëore të vinte këtu, siç e keni parë pak nga pamjet, dhe pastaj kur erdhëm këtu që të eksplorosh ishullin, na than që duhet gjesh këto motorra. Edhe ti marrësh, por pyetëm edhe than që para 10 vitesh mund t'i merrje, por tani nuk i merr dot sepse pronto soccorso, urgjenca ishte mbushur plot dhe ishin ndaluar. Gjithja vetme për të eksploruar gjithë ishullin ishte të marrësh këtë mjetin këtu. Ky mjet sa kushtonte? 10 euro. 10 euro për gjithë ditën, e merrje në mëngjes kurdo, edhe e lën në orën 7 të mbasdites. Më thani për flokët e mia, por kemi kaluar një situatë tensioni njerëz, po vë kapelen që mos ju trëmb. Nëse jeni trëmbur deri tani ju kërkoj ndjes. Uroj që ata që e nisin videon ta bëjnë skip deri në këtë moment. Sapo zbritëm nga trageti, nuk morëm këtë, po shkuam të merrnim këto, dhe ishte një djalë që të thoshte ciao amici, keni nevojë për këtë e-bike? Edhe ti thoshe po, hajde, thoshte ai, do ju vutoj këtu, do të marrim bicikletat, bënte procedurën, shkoi Maurizio, filloi procedurën, edhe i tha ajo po, 10 euro dhe 10 euro ajo tjetra, dy kemi marrë neve, ju lutem bëni pagesën 20 euro. Filloi Maurizio, kush për të foli? Kush për të foli? Nuk ishte portofol dhe nuk ka ende portofol dhe nuk dihet se ku ndodhet portofoli Mauricio. Si jemi është në shtëpi, sepse unë portofol kam burrit tim të dashëm. Se nuk dihet ndodhi më kur. Okej, Mauricio, ti ke gjepin tënd, unë gjepin tim. Unë për vete kur ndodhin të tilla gjëra, i marr me sportivitet, sepse çdo gjë në jetë ka një zgjidhje. E rëndësishme është të jemi mirë me shëndetin. Burri im është njeriu më i stresuar dhe momenti i vetëm që stresohem unë është kur është ai stresuar që më streson mua me stresimin e tij. Nëse si përfundim kemi kaluar një orë intensive për piqë u bëj kartë online, për piqë u bëj Apple Pay, na duheshin kartat e tjere e tjere, si përfundim nuk u bë. Dhe çfarë ndodhi? Na më shiruan njerëz, na than merrni këto bicikleta falas dhe shkoni kënaquni edhe pse pa lekë. Ta nuk është halli që të hypim në një bicikletë dhe të ecim, halli është që duhet të hapim. Unë kam marrë disa pjadina me vete, patatim, banane, fruta. Mauricio ka marrë edhe diçka tjetër, shikoni pak. Uj. Uj të ngrirë me vetes. Por, halli është se si do t'ja dalim, si do t'ja dalim që të mbijetojmë në një ishull pa lek, pa cash, pa portofol, pa kartë identiteti, pa kartë banke. Hajdeni me neve. Po do bëjmë fasting në ishull. Po, Mauricio thotë që sot do bëjmë fasting në ishull. Jemi gati se erdhët miq në videon e si të mbijetojmë në një ishull pa të gjitha ato që përmenda më përpara. Le të filloj zyrtarisht videoja e mbijetesës. Nxjerrim nga parkimi mjetin ton luksos falas. Për zotin, për pa lek që ishim është super luks. Ky është mjeti vetëm që ne mund të eksplorojmë. Ngrihe mirë këmba leci. Ngrihe mirë se ta thaj, sa hospital tu, as pronto socorro, sa s'punon mirë. Okej, okay, jemi gati. Ndi me shpejt. A ta tërheqim atë varkën? Ndrishe. Tani, si që ja thash më përpara, ishulli ka disa plazhe shumë të bukura, si Cala Azzurra, Cala Rosso, edhe Lido Burone. Këto janë pjesë e listës tonë, ne po nisemi tani direkt për në Lido Burone. Ti vjeni me ne, që jemi pale, kvazi. Hep, jep do tash, ja, po do të të shtyon. Hep. Me që të marrë vrugë. Hajde. Oh. Jepi gaz, jepi gaz. Let's go, la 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 la. Mos më fluturon kapelja. Kemi bërë ndalesën e parë, wow! Është shumë bukur. Marim gjyra tona sepse nuk ka qadra dhe nuk ka shumë vënde. Ju hajdeni me mua, zonjën e më dhërishme. Maurica në lëmë që të parkojmë mjetët tona këtu, si që kanë parkuar të gjithë njerëzit. Yeah,
Maurizio kërkoj që të ndryshojmë vëndin edhe nga këtu ku ishim po ikim në këtë drejtim se tha është më bukur. Ndërkohë gjithkund ka njerëz që marrin rreze, po deti është fantastik. Jo det, po pishin duket. Kalojm fusha, kalojm male. Oj. Oj, oj. Menduam që do ndryshonim vend, po nuk e ndryshuam vendin, edhe vetëm këtu se atje nuk ishte kaq bukur sa këtu, po ndërkohë në gjysmëmore është mbi populluar vendi edhe nuk e vënë as këtu ulesh, mirë që e ruajta këtë vendin. Por nëna Disa ka marrë ushqim me vete, sikur ta dija që do ishim pa lek. Ka marrë gjëra të mira, ka marrë një tas me biskota, një patatin. Çfarë ka marrë tjetër? Prindi lek. Banane, çokolata. Edhe patate mbi vezë pas këve, no? Ka fruta, qershi edhe kumbull. Si quhet kjo? Nespull? Nespull, kam bërë recet ato. Kam edhe piadina. Por mua më haret piadina, kështu që do marr një piadin. Me ullin, kam marr edhe ullin ato. Kurse këto më vonë. Shikojeni sa i pastër është uji, ndërkohë edhe kjo pjesa është mbushur me jahte të vogla edhe me njerëz plot që kërcejnë, këndojnë, edhe hidhen, edhe lahen në det, edhe nuk e di çfarë bën tjetër se i kam pak larg edhe nuk i dalloj. Po mbledhim gjërat sepse është momenti ta ndryshojmë plazhin nga këtu tek një tjetër, si a di emrin. Bye bye Kalaturra. Zire mjeti nga parkimi. Bum, zori gërqi! Sa po erdhëm në destinacionin numër 2. Edhe unë kam vrarë këmbë. Dhe ta marrësh? Se ke vrarë këmbë? E kam vrarë këtë në brakë, në kam gërdishtu. Jeta fshatit nuk është për mua. Jeta ishëllit. Vazhdim të jemi pa lek. Dhe pa brek. Por kemi ngrën çdo gjë të mundshme, kemi ngrën piadinat, kemi ngrën frutat, kanë ngel vetëm ca biskota. Merë një mjeti glutën. Edhe për më tepër, Maurizio, si kur mos të mjaftonin të gjitha këto, më humbi edhe kapsën time dhe flokët e mija, thjesht i kam gecur. Vazhdoj në shurma motorave, po thëja kam bërë një tupuz, kështu, lëmsh edhe e kam futur këtu. Edhe po, kjo është plazhi tjetër, do shikojmë nëse na pëlqen, do rrim në të kundër, do ikim në ndonjë vend tjetër se ka pafund mundësi për të bërë plazh edhe për të kënaqur, edhe pse ai pari mua më ka pëlqyer 10 nga 10. Nuk e di nëse do ketë një tjetër që do jetë 10 nga 10 edhe atë ta ul 9-10 nga 10. Kështu që hajdeni me neve dy ishullorët pa lek. Si ti parkoni biçikletat nëse do vini këtu në Favignana, ja kështu, dyshe, edhe marrim këtë litarin që ju a jepa i zotria, për të pagoni lekët, jo si puna jo. Maurizio, të shkon shumë kjo kapelja. Po puna në ishull, shto? Të shkon. Triqe që këtë litarin. Ti e ishullori perfekt, unë jam princesha ishullit. Tani më duhet të tërheq litar. Se bën do të, që vështirë. Jo, është pak e vështirë, lutem sistemojeni pak. E di që te videa tjetër disa njerëz më kishin thënë mua, ua, si ka mundësi, çfarë je ti që nuk njeh pemën e ullirit? Mir ka thënë, ti guxon edhe nuk njeh pemën e ullirit, ke shturp të kesh. Turp, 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 marrim çanta tona. Kjo çanta e kësaj gruas pronare së shtëpisë u bë legjend. Faleminderit asaj pronare së shtëpisë. Edhe për çadrën. Çadrën e lam këtu. Ky është plazhi tjetër, njëra anë ku vendosëm edhe ne që të ulemi. Ka edhe nga kjo ana tjetër. Tu edhe nëse nuk keni një çadër tuajën, mund të merrni një çadër, domethënë ta pagoni gjithë ditën, edhe kushton 25 euro. Për gjysmë dite nuk ka asnjë çmim tjetër. Ndërsa te plazhi ku ishim më përpara nuk kishte të merrje kështu çadra edhe tulesh, çadër edhe shezlong, domethënë. Tani hapim ne gjërat tona këtu. Edhe deti është yll. Bëra gati edhe dy kremrat i fytyrës edhe për trupin. Tu vendosa shapkat edhe për pak të hy në ujë. Erdhi fundi ditës tonë. Do zgjidhim mënyrën e pagesës tani dhe do t'ju them. Do provojmë. Jemi pagato.
Pagua. Funksionoi, grazie. Viva la Sicilia. Ma në fund paguam, grazie mille. Vediamo se troviamo il portafoglio. Sì. Dje më rritëm shumë vonë, fjetëm gjumë, edhe sa të ngrita, rullova flokët si isha fjetur me flokë të lagura, normalisht, edhe më ishin bërë lesh. Më lesh se që jam në gjendje normale, por faleminderit Dyson që bëhen bukura. Që kje mace? Më ka ndodhur diçka shumë e keqe me macet, por jo kam filmuar në një video tjetër, e di që kjo video është shumë shkurtër, se është vetëm një ditë, por ndërkohë kam një vlog tjetër që po e bëj gati, aty do ta shikoni se çfarë ka ndodhur. Por t'ju them se si ja dolëm dje, si e bëm që kur dorëzohen bicikletat në fund, të pagonim. Në momentin që dalojmë te plazhi, morëm verën time në telefon, prandaj është e rëndësishme njerëz jo vetëm të gjeni burin e mirë, por të vi edhe nga një familje e mirë. Jo për legët, por për njërë zilikun, se kjo ka rëndësi. I tham banës të lutem na jep një kartë që ta regjistrojmë në Apple Pay, në iPhone, sepse ne provuam me tonat, por kur regjistron kartën, në Apple Pay duhet kesh edhe numrat e kartës edhe kodin mbrapa, kështu që ne ku t'i gjenim ato kur nuk i kishim kartat fizikisht. Sa e regjistruam edhe me si po prisnim momentin që të shkonim, dorëzonim biçikletat edhe ta provonim, sepse gjatë ditës, realisht, fal nëna Adisës, jo falj me, jo, falj mamit ose falj kulturës tonë shqiptare që jemi mësuar të shkojmë në plazh me bukë me vete. Po, të marrim do një gjë për sigurit i kemi aty për kalamajt, edhe pse rritemi, është shumë interesante se si ne nuk i harrojmë ato zakonet e fëmijëris, edhe po mua më erdhi në mendje që thash okej, po shkojmë në një ishull, nuk e diet ku do ham, si do ham, a ka për të ngrënë, nëse siç nuk ishte për të marrë një çadër, edhe thash po përgatitë mirë, shkoj në supermarket, bleva ato gjërat dhe i bëra dhe ja dolëm, pra nuk kishim nevojë gjatë gjithë ditës për të bler gjëra në dyqan, edhe pse te Kala Azura, që ishte plazhi i parë që ne u futëm, nuk ishte ku të blije, vetëm mund të ngjitesh e sipër, kishte një lokal ku shiteshin panine edhe pije. Kështu që rezistuam me gjërat që kishim marrë me vete, nuk kishim nevojë të blinim asgjë, por pastaj në fund tham, "Okay, le ta provojmë një herë kartën që na dha bana." Edhe funksionoi dhe ishin shumë njerëzit e mirë, përfundimisht të shkosh në vende ku njerëzit janë shumë të dashur, mikpritës edhe tolerant, të jep një ndjesi tjetër gjatë pushimeve të tua. Edhe gjithë ta dorë trokitës dhe tham bravo, më në fund mundet të pagonim, se po këta njerëzit që nga duar trokitën, ishin ata që në mëngjes në ndimonin si e si që ne të gjenim një sidje për situatën tonë. Edhe dini kush ishte të meri njerës që gjatë gjithë kohës në ishull, isha shumë dilemën me veten time, duke menduar se ku mund tjetë portofoli. Edhe mendonim që mund të kemi harruar në makinë, por prapë kishim dyshime mos nga kishtë rënë në traget, mos nga kishtë rënë nga gjepi, edhe pse ne i morëm telefonë dhe thanë jo nuk ka alë po, si dje asnjëherë, por sa zbritëm nga trageti dje, në darkë, shkuam tek makina që të ktheheshim për në shtëpi, edhe portofoli ishte aty ku është mashi ose frenat e dorës. Që është okej, edhe ne dy ishullorët ja dolëm që ta shtynim ditën me piadina, me fruta, patatina edhe biskota, do thoni ju, po qa deshe më shumë se ka që ju, në regull, ja? Shkoj shumë mirë edhe pëse se këtë sfidën e kemi kaluar me sukses. Por të kjo shporta ime, se tu kam edhe robat që kisha me vete, unë nga që e marë zakonisht edhe ku shkoj këtu afer në plazh, kisha haruar 1-2 euro monet edhe 1-1 euro monet, edhe normal që do t'i haxhoja, jo 3 euro, po 2.5, për të bjerë kujtimin tonë. Ja, e daloni, është një zemër dhe ishulli Favinianës. Edhe për ta mbyllur që të mund të ndihmoj edhe ndokënd që kam një pyetje rreth ishullit të Favinianës, është një super ishull shumë i bukur
në një anë të Sicilisë, afër me këtë vendin ku ne jetojmë, është mrekulli, uji siç e pat nuk ka nevojë fare për fjalë, është shumë bukur, shezlonet të ishin 25 euro në atë të vetme ngjitje ku mund të merrje shezlone, sepse të tjerat duhet kishe një çadër tënde ose thjesht të qëndroje në hijet e kurat. Ndërsa në qendër që ne bëm një xhiro, kishe restorante të ndryshme, kishe street food me çmime shumë ekonomike 4, 5, 10 euro për ushqime. Normalisht edhe restorante të tjera të shtrenjta, pasticceri gjithashtu, lokalet për të bërë aperitiv apo nuk e di se çfarë konsumoni tjetër ju, pra keni mundësi plot edhe të standardeve të ndryshme. Sigurisht nuk i pam ato çmimet që ne zakonisht shikojmë në jug të Shqipërisë, që paktën jugu që ka detin fantastik, edhe ke shezlonet 50 euro rreshti katërt, edhe 150 euro rreshti parë. Këto gjëra nuk ishin, ishte gjithkund njësoj. Edhe për këtë më vjen shumë keq pse vendi jon po trajtohet në këtë lloj mënyre, por gjithsesi nëse e mendoni si destinacion për të ardhur me pushime, hotelet po ishin të shtrenjta. Kushton të nata mbi 100 euro, do të thënë 100 euro e sipër. Ne e pam sot për nesër, edhe sigurisht që nuk e mbyllëm, sepse ne jetojmë përballë ishullit, edhe thjesht 20 minuta me traget bëm. Edhe i pyetja fundit për njerëzit që mund të vinë me fëmijë, a do ta sugjeroja unë? Kishte plot njerëz që vinë me fëmijë, por mendoj që për fëmijë duhet të jenë gjërat pak më të organizuara, jo kaq aventurë le të themi, kështu që për çiftet po do ta sugjeroja, për familjet nëse kanë shpirt aventurë jeri, pse jo. E shikoni këtë këtu, është pjepër, kështu i themi ne, është i zonës, është i Baçës, është i Sicilisë, i freskët, edhe ma solli sot një komshi këtu afër, një zotëri, i cili dy ditë më përpara më pa në rrugët e Laçit duke qarë për macet e mia, që kur u zgjova një mëngjes, nuk i gjeta më këtu për jashta. Edhe aty normalisht i ka ardhur keq për mua, edhe sot më pa më pyeti për macet, edhe më dha nga makina ti këtë pjeprin. Është shumë djesi e bukur. Ju a thash, kur jeton në një vend që njerëzit janë të dashur. Tani unë do t'ju lëmë kaq, edhe do shihemi te vlogu tjetër që me shumë mundësi do të jetë vlogu i fundit nga Sicilia, sepse muaji mbaroi edhe kaq ishin edhe ditët e mia këtu, por gjithsesi gjëra të bukura na presin edhe ne shikohemi te video tjetër. Mos harroni të bëni një like te kanali im edhe një share nëse video ju ka pëlqyer, bëni edhe një koment të bukur se unë ju lexoj të gjithëve. Ju dua.